Mirëmbrëma zonja e zëdrimit, se po takohemi edhe për një edicion të ri të magazinës zhvillore. Sot edhe zyrtarisht ka nisur fushata para zhvillore për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 8 qershorit. Sot partitë politike kanë ndezur motorët për garën e 8 qershorit për plasmanin e tyre në këtë garë. Magazina zhvillore vazhdon edhe sot duke trajtuar një temë gjithashtu shumë të rëndësishme. Po them të rëndësishme për arsye se partitë politike, subjektet politike i kanë dhënë një rëndësi të veçantë në programet e tyre ose në deklarimet e tyre publike. Politika për energjinë dhe minierat diskutohet sonte në magazinën zgjedhore me 5 përfaqësues të subjekteve politike parlamentare, të cilët veç më i kemi në studio. Zonja Teuta Saaçia, Lidhja Demokratike e Kosovës. Zonja Saaçia, ju e nisët fushatën me Prishtinën, pse? Po, e nisëm me Prishtinën, sepse mendojmë që shumë shpejt do të marim edhe qeverisjen edhe t'jemi aty nga të ndërtesës, kështu t'jetë si simbolik. Simbolika është për qeverisjen? Simbolika është që Kosovës i duhet një kthes për të barë, i duhet një qeverisje e mbarë, edhe mendoj që Kosovës i duhet LDK-ja, prandaj e nisëm me Prishtinën dhe do të vazhdojmë gjithka. U komentua në shumë forma pjesëmarrja e zotit Nikolas Gjurinda, aty marë parasysh historikut, ti edhe deklarime ti të më hershme, pra kundër pavarësisë Kosovës, si e cilëson e një gjithë tilë, zonja të Saaçia? Po, mendoj që vetë prezenca e zotit Gjurinda, si përfaqësues i dërguar prej EPP-s, edhe një përfaqësues i cili është prej një shteti i cili deri më tash nuk e ka njoftë Kosovën, mendoj që është një simbolik e mirë, një simbolik e cila tregon që me qeverisjen e ardhshme gjërat do të ndrojnë, do të ndrojnë për sëmbari. Prandaj edhe vetë simbolika e prezencës së tij mendoj që e tregon këtë. Edhe për t'ja ndryshuar mendjen zotit Gjurinda? Mendoj që zoti Gjurinda e ka mendjen ashtu qysh duhet, erdhë edhe na uroj, edhe tha që LDK-ja duhet të qeveris, a erdhë pruri për krahjen, jo vetëm të ati si person, por e soli për krahjen edhe të partive populore evropiane, të cilat në fakt e fituan zgjedhjet. Edhe mendoj që është një uguri mirë, se në qofë se familja në të cilën i takon LDK-ja i ka fituar zgjedhjet, mendoj që edhe kjo tregon edhe një ugur të mirë për zgjedhjet ardhme. Do të shohim se çfarë do ndodhë. Mirëserdhën magazinën zgjedhore zonë. Mirëserdhë gjeta. Zonja Pranvera Dobruna, një zonë tjetër shumë e respektuar nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, ju e niset me PE-n sot. Pse PE-ja? Sepse dona me hy kadera e madhe. Na shpjegoni pak. Si kadera e madhe? Sepse na aty kemi një bazë të forte, dhe na me hymë nga dera madhe, dhe të vazhdojmë në të gjitha pjesët e Kosovës. Si qëndrojnë punët në AAK? Punët në AAK qëndrojnë si që është edhe programi. Shumë mirë, është punu shumë në program, është punu në prezentimin e programit, dhe do të punohet edhe në implementimin e programit. Në shojmë atë, mirëserdhe në studio në magazinës zgjedhore, zonë Dobruna. Mirëse ju gjeta. Ka krajmi djathë, zoti Fadil Ismaili, Alianca, Kosova e Re. Në shohë që gogja përkrahje pas këtu në publikun sonte, ua pas kanë bë me hile zonjave subjektet e tyre politike që nuk pas kanë dërguar njerës, zoti Ismaili, ju e nisët me një platform të shumë fesht nëse mund të quaj, qendra ishte Gjakova, vazhduat edhe me qytete tjera këtë fushat para zgjedhore. Po, na sot i ndezëm motorat për dalim për disa partive tjera të cilat i kanë ndezë ka disa muaj, në bashkë të saj se parimi juni është që duhet respektohet ligji dhe fushata fillon ditën vërtet që proklamohet zyrtarisht, prande edhe janisëm prej 4 qendrave, qendra ishte Prishtina, Gjakova, Mitrovica, Gjilani, me tendenës të rritjes, ashtë që kishim kushte teknike kësa here, ka qenë, do me thonë, live të gjitha ato se cili në ka parë, dhe mendoj që ishte një hapje shumë e mirë, një përgjegje shumë e masovike qytetarve në të gjitha këto qendra, dhe kjo është sinjali që AKR-ja fuqishëm hecë për para me nëndë. Po, një platforme pa parë, dherim dalin, më shumë qytete, si funksionojë, si arritit të organizohet një gjithë tila, pa ati probleme?
normalisht që është për herë parë kur bëhet diçka, ka aty këtu ndonjë problem të vogël teknik, por funksionoi, sigurisht e keni pa edhe ju nëpërmjet televizioneve që kanë përcjell atë, po e papar gjithnjë do cilim gjanat të reja dhe papar edhe pas 9 qershori. Po ju shumë me disponim edhe sonde zotis Mali, normalisht disponimi është vetë fakt i pranimit për qytetarëve që e kom pa në secilin qendër. Ishte mundësia me pa, jo vetëm Gjilan ku unë isha, por mi pa edhe qendra tjera nga Gjilan. Mirësirë në studio në magazinës e vërë. Në krajmi majtë një profesor shumë i respektuar, Agron Dida nga Lëvizja Vetëvendosja. Në Dida ju e nisët me Prizrenin, po e quaj me Prizrenin tuaj, cila është simbolika. Po, Prizreni është vendi i lirjes të Prizrenit. Vendi ku rilindasit tanë të urtë kanë trasu rrugën e përparimin të kombit tonë. Me sintagmen e njohur, ne dëshrojmë të qeverisim me vetë vetën. Shqiptarët dojnë të qeverisim tojët e veta vetë. Pikrish kjo është... Profesor, ju thoni lidhja është gjallë. Urdoni? Thoni lidhja është gjallë. Po, natyrisht, edhe kjo vazhdimësia asaj është pikrish platforma edhe e vetë vendosjes. Ne jemi vetë vendosje, do më thamë, ne dëshrojmë po të njajtë të gjallë që kam dashtë njërit nga si tanë. Nuk arrita të dëgjoj këtë të fundit nga publiku shumë gjithë. Ne dëshërojmë, të realizojmë, po të njajtën qëllim të cërën ende nuk, që nuk ende nuk ashtë realizu që kanë dëshëru rilindasit tanë. Pra na vazhdojmë me rrugën e tyne. Mirë sërë dhe në studio në magazinës gjëllore, zëti dhe. Edhe një fjalë ka thanë, Sami Frashëri, a i ka thanë që botën nuk e sundon forca, as paraja, po e sundon edukata edhe djenia. Na e në qate. Po ju thëmë edhe njerë mirësjarë për studiu në magazinës gjëllore. Ka krajmi djadë Blerim Rejxha, Partia Demokratike e Kosovës. Këtë Rejxha, ju e nuk ju kam parë shumë të angazhuar në fushat, nuk e di. Nëse unë si ju kam parë, apo nuk e një angazhuar. Personalisht jam angazhuar në degën e Prishtinës, atë jap kontributin të maksimal dhe kemi fillu fushatën në degën e Prishtinës në 0-0, një minut sonë të herët, mes natën e djeshtë, apo sonë të herët para mëngjesit. Unë po ashtu du të shpresh shqetsimin e Partisë Demokratike lidhur me vizitën e musafirit që Lida Demokratike ka pas në provimin e vetë, zotit Mikulas Gjurdina, i cili besoj... Gjurdina i bjen Prizrenas, Gjurinda. Gjurinda, për miku në juaj, i cili erë në fushatën tuaj dhe promovuat si njerë musafirët kryesor dhe njëhet në politika jashtë me si ish minister jashtë i Slovakis, një nga kundërshtarët matë mëdhaj të pavarësis Kosovës, një nga ndalësit matë mëdhaj për mos njohin e Kosovës nga Slovakia, edhe që është aqë ma shqetsuese, kur ju tani e proklamoni, unë po ju citoj, ka menjen ashtu si gjduhet. Nëse keni një mik i cili ka menjen që nuk duhet njoftë Kosovën, nuk besoj që kjo është kthesa që qytetarët dhe përkrasit e LDK-s presin këtë kthes nga jo. Është një shqetësim i madh, është një shqetësim i madh që qytetarët e qeverisjen e LDK-s, ndoshta qeverisja nuk ka qenë e dukur, prandaj nuk na kanë. Zonja Saçia, ju sapo thatë, unë po ju citoj edhe një herë, ka mendjen ashtu siç duhet. Nëse keni miq që kanë mendjen që nuk duhet njoftë Kosovën, unë ndjej keqardhje për ju, për deklaratën që sa për vetë. Edhe unë ndjej keqardhje për qeverisjen e juaj, se qeverisja juaj ka qenë ajo e cila e ka pengu. Qeverisja juaj do tjetë ajo e cila do të njehë Kosovën gjdo shtet tjetër. Ne jemi partia e vetme antare e partive populore, prandaj mendoj që pikrisht ajo i duhet Kosovës, i duhet një parti e cila është pjesë e familjes. Unë ende po çuditem që po kam gjuajë nisë se më që duan Kosovën. Unë besoj se duhet të kërkoni falje gjithë opinionit kosovar, gjithë shtetarëve do ta njeh dhe Greqia do ta njeh dhe tjera do ta njohin. Gjithë atyre dëshmorëve të rëndë për të vendin. Zotin e çfarë duhet edhe kur ta kenë qeverisin çfarë duhet. Ajo është qeverisja e LDK-s. Zonja Saçia, më po më çudit këmë kur fja juaj. Zotireza ka qenë i dërguar i EPP-s, në fakt në këtë rast. Ka qenë i dërguar i EPP-s. Shqiqoni, kjo është ishmënisë i Slovakis. Po e ka problem, EPP i bjen partit European People's Party, partit populore evropiane. Shqiqoni, më shqetson fakti që keni një mik, i cili është kundërshtari pavarësis Kosovës, kundërshtar i shlirimit Kosovës, edhe në bita ju këmë gullë një disa herë që kjo është, po ju citoj, ka mendjen ashtu si që duhet. Neve në shqetson fakti që Kosova ka pas qeverisje
Kryesisht nuk i duan Kosovës në të ardhmen. Ne kemi nevojë për një zhvërtit. A nuk duan so njerëz që thotë se so përfaqësues për të ndryshuar mendjen zoti Rezha? Që Slovakia ta njeh Kosovën. Ky ka deklaruar, ky ka pas mundësinë ta njeh Kosovën së bashku me shtetin e vet fqin, me Çekin, me shtetin e vet fqin Austrinë, me shtetin e vet fqin, aty ka pas mundësinë të tani sa vite ta njeh Kosovën. Mirë, do kërkoj nga edhe nga një koment shumë shkurt edhe nga zoti Ismaili, mu për rastin Gjurindës, lutem. Mu më shqetëson fakti që në këtë moment jemi për një temë tjetër dhe që nuk bisedojmë për atë temë. Po është diçka që paraqet lajmë, zoti Ismaili. Do kemi. Kosova është shteti i hapur, mund të vijë edhe të shkojë kushdo. Unë asgjë kam regjistruar se kush ka. Nuk keni qenë fushat, në fakt. Jeni marrë me punë të AKR-s. Unë jam shumë më i prirur që qëndrojmë para qytetarëve të Kosovës. Kemi temën e caktuar edhe e çfarë nuk dëshironi të komentoni zoti Dida. Nuk kam asnjë koment për këtë punë. Dita Dobruna. Unë konsideroj që alianca pas 10 vjetë garon me zotin Haradinaj. Prandaj unë besoj që ai si lider mjafton edhe nuk kemi nevojë me prua sken. Me na të rëgu që ka duhet me bo. Atër flasim për temën politika, për energjin dhe minjerat. E komenduam një gjë që paracet lajmë, në fakt. Paracet i lajmë sot. Nisim me zonjën Saaqia, janë 3 minuta tua e zonjën Saaqia, cila është qëfar thot këthesa për energjin dhe minjerat. Mos të ndalim shumë debatin për arsye se... Para si të flasë këtë temë, dishta të them edhe një gjë. Ta shfrytëzoj rastin. Spari kritika kujtimit edhe Selverit, që si kanë sjell, po në anën tjetër mendoj që zonjat janë tregu matrime dhe kanë ardhë pa ndonjë përcjellje, prandaj mendoj që është mesazh që të votohen gratë se nuk kanë nevojë për ndihmë, vinë vetë, guxojnë të vinë vetë edhe të flasin pa nevojë për ndihmë. Tash mund të flas për energjinë. Po besoj që zonja Saaqia për këtë deklarat meriton një duar të rokitje, pavarësisht që jam publik nga subjekte tjera politika, atër e nisim me 3 minutë që në tua e zunja Saaqia. Faleminderit, mendoj që LDK-ja ka përpiluar një program të mirë, një program në të cilin energjetika dhe minjerat ka një rol të veçantë, pasi mendojmë që një shtet i cili nuk është në gjendje që të siguron energjinë elektrike për veti, është një shtet i cili në fakt nuk e ka pavarësin e duhur. Programi, projekti për energji, në fakt i ka disa shtylla. Shtylla e parë të cilet me njëherë do duhej që të ndërmarim, është shtylla e eficiencës e energjis, pasi mendojmë që një pjesë shumë e madhe energjis humbet dhe nuk rikthehet. Në anën tjetër janë burimet e ripërtrishme të cilet do të zavendësojnë një pjesë të energjis cila shfrytëzohet prej burimeve të pa ripërtrishme dhe siguria e furnizimit e cila bazohet në ndërtimin e termocentraleve të reja, C1 dhe C2, do të sjelli një siguri të energjis. Në anën tjetër, mendoj që edhe mbrojtja e mjedisit është jashtëzakonisht e rëndësishme që në çfarëdo ndërtimi të ri të shkohet me pajisje të cilat do të jenë miqësore ndaj ambientit. Ndërlidhja me sistemin energjetik të Shqipërisë është paraqet një pjesë shumë të rëndësishme të programit energjetik, pasi që pjesa më e madhe, apo 95% e energjisë në Kosovë është energji e bazuar në energji termike dhe energjia në Shqipëri është energji e cila bazohet në hidroenergji. Prandaj ndërlidhja e këtyre dy sistemeve, kur të kemi kohë do të flasë edhe më shumë në detale, tregon që këto dy vende do duhej që të kenë një sistem të përbashkët energjetik. Normalisht, tregu i përbashkët energjetik nuk është vetëm kërkes e Shqipërisë dhe e Kosovës, është kërkes e mbarë regionit edhe e Evropës, prandaj kjo do duhej të jetë si një pjesë integrale e sistemit energjetik apo e projektit energjetik. Sa i përket minierave, mendojmë që në sektorin e minierave do të aplikohet qasje strategjike në shfrytëzimin e pasurive minerale,
dhe vendimet për të ardhmën e minierës së Trepqës dhe minierave tjera të rëndësi strategjike do të bazohen në strategji të qartë që reflektojnë interesat ekonomike të shtetit Kosovës. Sa i përket detaleve, do më thonë këto janë disa prej shtyllave të cilat e përbëjnë, në mënyrë më të detajzuar, do të përqëndrohesha edhe në ngrohjen qendrore apo në kogjenerimin që mendojmë që është pjesë e rëndësishme e cila do të ndihmonte në eficiencën e energjisë dhe do të ndihmonte në zëvendësimin e një pjesë të energjisë e cila shëndrohet prej termike në elektrike dhe përsëri prej elektrike në termike në pjesën më të madhe. Do ju ndërpres, ka përcjell ku zonja Saçia, do ndalemi në detaj në pjesën e dytë, kalojmë tek zonja Dobruna, çfarë thot drejtimi i ri për energjinë në minierat? Unë jam Dobruna Kryeziu, zonja, faleminderit. Dobruna Kryeziu. Dobruna Kryeziu. Rregull. Programi Aleancës konsideron që ka degradim të sektorit energjisë, ka vonesa të pajustifikueshme, sepse ne jemi në vend që kemi resurse të bollshme energjetike edhe minerare jo energjetike. Ne kemi 14 miliard ton të ngjill edhe 19 miliard ton që janë të eksploatueshme. Nëse vetëm 1 miliard ton të ngjill shfrytëzohet për 40 vjet, me çmimet e tashme i bjen që janë 10 buxhetat Kosovës në një minier. Edhe ne 10 buxhetat Kosovës, 15 miliard, i lojmë aty në minier edhe nuk i shfrytëzojmë. I kemi vonu proceset pa kur far arsye. Dhe gjatë se vonese, për çdo vjet, si pas statistikave të Bankës Botnore, kemi pas 700 milion humbje. Dhe që nuk i kemi zhvillu për mi qërëzhu ato, po kemi pas 700 milion humbje. Për shkak se humbe ekonomia. Dhe ne konsiderojmë që sektori energjisë është sektori më i rëndësishëm që jep jetë, jep dritë zhvillimit ekonomik. Dhe ne mendojmë që resurset natyrore duhet të qërëzohen në atë mënyrë që popullit të përfiton, gjithni duke u imbrojt edhe kushtet ambientale. Në sektorin energjisë, ne mendojmë që sa ma shpet duhet të ndërtojmë kapacitetet e reja, edhe duhet të sjellim përfitime këti vendin. Në paralel, do t'i plotësojmë edhe detyrimet që rjedhin nga obligimet ndaj Evropës, të ashtu quajturat 20-20-20, gjithni duke pas kujdes që siguria energjetike, që është edhe siguri nacionale, të jetë prioritare. Do me thonë, neve energjin bazike e kemi nga thëngjili, 95% prodohet nga thëngjili, mirë po vetëm 3% prodohet nga resurset e ripërtrishme. Do t'i zhvillojme dhe resurset e ripërtrishme, se ato jonë të nevojshme, mirë po thëngjili është energjia bazike që ne do t'a zhvillojme. Ne në programi kemi parapa dhe zhvillimin e sektorit e minierave. Në Kosovë janë 13 minjera të mbyllura, se cila prej aty në minjerave ka potencialin e vetë. Për deri sa thëngjili ka potencial shumë të madhë, ka për 400 vjetë kemi thëngjil, në minjerat kemi sasi prej 6 deri në 11 vjetë, vashqit prej cilës minjerë, dhe ne ato pretendojmë të eksploatojmë në një plan që përcakton për se cilin minjerë, sa duhet të investohet dhe cilin vit duhet të fillon puna. E kemi planit detal, i cilu të përcakton se si do të arrien 20.000 vende pune vetëm në industrin e përpunimit të metaleve, sepse ne kemi humbë shumë kohë dhe ato resurse ne do t'i shfrytëzojmë për të mirat e këti vendi. Gjithashtu, edhe kogjenerimi është një aktivitet që neve e përkrahim, sepse me atë do të zvoglohet konzumi energjisë elektrike, do të kursejet energji elektrike, dhe do të kemi një eficiencë më të mirë të shfrytëzimit të resurseve natyrore. Çka do të thotë kjo? Se me kogjenerim do të përdorim këtë avullin e tepër që del nga Kosova B dhe do ta shfrytëzojmë për nxemje. Faleminderit shumë zonja Dobruna. Kalojmë tek zoti Fadhil Ismaili. Normalisht që në programin e AKR-s, një ndër shtylla më të rëndësishme të zhvillimit ekonomik, e sidomos të ndërtimit të platformës për zhvillim ekonomik, është energjetika, marë parasysh ajo që u tha edhe nga parafolësit, se neve kemi një përparësi krahasuese
me vet faktin se jemi një ndër vendet më të pasura në botë me rezervat e lignitit. Deshtum, zeshtum, ne duhet ta shfrytëzojmë atë. Pra, shtylla e parë në energjetik do të jetë ose intenca e parë është sigurimi i furnizimit me energji elektrike për qytetarët dhe për industrinë e Kosovës. Kjo është në një. Në dy, gjithsesi, vjen duke pas parasysh se kjo siguri e furnizimit me energji elektrike do tjetë mbi bazat e lignitit, atëherë prioriteti i arshëm është eficienca e energjisë. Shpesher bëhet pyetja pse eficienca jo burimet e ripërtrishme, sepse shumë më tepër ne kemi rezerva në eficiencën e energjisë se sa në burimet e ripërtrishme. Kosova nuk është vend shumë i pasur, as me ujë, as me diell e as me erë. Kjo nuk do të thotë se ato që ekzistojnë nuk duhet të shfrytëzohen. Kemi një kapacitet diku rreth 130 megawatt që mund ndërtohen hidrocentrale të vogla në Kosovë, pa e konsideru zhurin, për të cilin edhe në programin tonë, po edhe në strategji do të shihni, opinioni ju dhe i ekspertëve tonë është se duhet të rishikohet komplet studimi i zhurit. Kosova është një vend me 10.000 metra katror gjithsejt, hapsin me zhuri si hidrocentral akumulus do të nevojitej të gjvendosenin shumë banor, të mbylleshin shumë toka pjellore, do të krijohej një kufi artificial ma vështiri kalushum me Shqiprin, kështu që mendojmë se ajo duhet të rishikohet në të ardhmen dhe ndoshta të ketë një qasje tjetër, sepse 300 megawatt me 390 gigawatt output në vit nuk di se mund të arsytohen nga aspekti i kostos ose least cost generation. A faktori tjetër i rëndësishëm këtu, pa dyshim që do tjetë ambienti prap, duke pas parasysh se është thëngjilli në pyetje dhe ne do të detyrohemi që të respektojmë të gjitha rregullat ambientale, direktivat evropiane, siç është ID Directive, direktiva për emetimin e gazave industriale, do të hulumtohen të gjitha teknologjitë më të mira të cilat janë në disponim për të konsideru. Sa për informat, ju e dini se ne kemi arritë me shpallë tenderin për Kosovën e re, vetëm 11 muaj që jam në ministri aty, dhe për herë të parë kemi arritë me bo një studim mbi eficiencën e kësaj termoelektrane, dhe për këtë kemi marë për krahin e Komisionit Evropian. Është aprovimi prej dy komisionerve i nënshkruar, prej Zotit Stefan Fylle dhe prej Zotit Oettinger, të cilët pajtohen se projektimi të cilin e kemi bo për eficiencën e termoelektranës është plotësisht në harmoni me kërkesat ambientale dhe direktivat evropiane. Dhe kjo është signali i cili shkon të investitorët, se edhe të institucionet financiare që do ta financonin këtë projekt, se ata mund të hecin për para në këtë drejtim. 20 sekunda të shtylla tjetër e cila është shumë e rëndësi dhe e cila konsiderohet, dhe kjo siguri e furnizimit tani më nuk do të bazohet vetëm në furnizimin vendor, por do të bëhet në një treg të përbashkët energetik me Shqiprinë. Sigurisht e dini se ne kemi nënshkruar marrëveshjen me homologun në Shqipëri për ndërtimin e tregut të përbashkët energjetik. Për informat, hapja e tregut regional dhe evropian nuk është treg i përbashkët, do mos ti përzim konceptet, zonja Teuta, sepse ajo që ka promovohet në aspektin e hapjes regionale tregut është çiftzimi i tregut, quhet market coupling, ndërsa tregu i përbashkët parimisht do të thotë sjellja e dy sistemeve tani si një sistem. Linja të cilat do të lidhin Kosovë-Shqipëri nuk do të jenë linja interkonektive, por do të jenë linja të mbrëmshme. Do të thonë, nuk bëhen rezervimet kapaciteteve nga të tjerët. Faleminderit shumë zoti Ismaili. Do kemi kohë në pjesën e dytë. Do kemi kohë në pjesën e dytë. Zoti Dida, radha është për juve. Faleminderit. Para se të filloj me shpalu programin e vetëvendosjes për sektorin e energjisë të minerave, do të filloja me një thanje të Mahatma Gandhit, një lider i madh, njëri shumë i urtë. Thotë,
toka i ofron mjaftushëm secilit njeri për të përmbushur nevojat e veta, por jo edhe grikësinë e tij. Për nevoja po, për grikësi kursesi. Këtu flas, kur flas për grikësin, flas për grikësin jo të kosovarëve, shkret. Që janë privu nga e deri tash të 15, janë privu nga e drejta për me pas të energjinë e vetë, nga resurset e veta. Edhe atë e kanë bërë mas pari unë miku, me politikën e vetë shtypjes, që zvarë do zhvillimi ekonomik, që ka si në kundërshtim edhe me rezolutën 1244. Po pas të e për fatë kesh ka vazhdu edhe kretë qeverisja pej, pa marësit se knej, ka vazhdu me të njajtë në avazë, dhe më thonë, kush do s'ka bërë kesh? Qytetarët e shkret kanë qenë viktim e gryksisë e interesave të jashtme, kompanive dhe i grupeve të interesit jashtëm për me shfrytzu këtë lignit. Edhe na jemi viktim e qatën e interesave grykse të jashtme, që dëshirojnë me çdo kusht me shfrytzu këtë. Prandaj, platforma e vetëvendosjes, është që na vetë jemi pronarë të kësaj. Kjo është dallim i madh, kjo platforma është dallim, tregon dallim i madh në çësje ndaj shfrytëzimit të këtyre resurseve. Kjo është një. Pra, ne kemi studiu të zita projektet, të cilat edhe studimet dhe analizat që janë bërë prej, studimeve regionale të Bankës Botënore, Komisionit Europian, dhe institucionet tjera që kanë dhënë donacionet konsiderueshme për me pas këto, për me pas një rezultat se çka është, ku është nevoja edhe ku është interesi për zhvillimin e sektorit energjisë në Kosovë, që është duhet të zhvillohet ai sektor, deri te studimi i fundit që është bërë vitin e kaluar nga kompania suedeze e fuqishme Vattenfall, gjithsesi nga konsulenca e tyre në Gjermani, që tash me autoritetin e saj ajo tregon disa rezultate interesante, të cilat na ende tash jemi të i studiu, të i pa qysh me materializuar. Fjala është që ata rekomandojnë pikrisht këtë, rekomandojnë që sistemi energjetik i Kosovës duhet të integrohet bashkë me atë të Shqipërisë. Pa duhet jetë një sistem. Jo dy sisteme. Një sistem. Se vetëm ashtu, sigurohet zgjidhje optimale për gjenerim të energjisë elektrike në të gjitha aspektet e saj. Jo vetëm kostoja që është ma e ulta e mundshme, por edhe aspekti laramanis, dhe përthani përmbushjes të detyrimeve që kemi nga Komision, nga Bashkia Europiane për energjit, për përdorimin e energjive të ripërtrishme, në një masë saktuar, do përthani, edhe ajo kondit të të sërët. Edhe qmimi i taksave të karbonit që duhet paguim eventarisht me centrajet tona. Do përthani, tash na jemi shumë afer edhe dim se s'ka do të veprojt. Janë bërë edhe hapa të mirë në bashkëpunim me Shqiprin, këte mundemi me konsideru si një plus dhe i tash, që është bërë një hapë shumë mirë, edhe jam shumë mirë njohës për këtë që bo, por natyrisht kjo duhet vazhdohet, duhet vazhdohet edhe të realizohet. Deri në fund, jo të mbetet vetëm në letër, kjo dhe tjetë detyra tash e qeveris, sa ashpe që do të fitoj votimet. E fundit? Urnoni? E fundit, sepse ka përse i kohë? Po, vetëm edhe, do më thonë, na gjithashtu kemi mendu, pra, që në aspektin e minjerave, do të thëmë një gja, Kosova ka pasurit të atashme të lignitit. Tja është njoftur, një fakt i njoftur për të gjithë, edhe ideja jonë është që vërtet ta funksionalizojmë korporatën e lignitit Kosovës, të cilës do t'ja bashkim pronën, licencat e lignitit në tokson. Faleminderit shumë, zoti Dida. Pjesën e dytë do e ndajmë fillimisht me energji, pastaj do flasim edhe për minjera, për aq kohë natyrisht sa mundemi, për arsye se ne mund të flasim edhe një muaj për një gjë të tillë. Do e kaloj tek zoti Rexha, cila është platforma juaj? Lejoni që para se me shpalos misionin e ri për energjinë, të bëj një rekapitulim si ka qenë sektori energjisë, kur e ka marrë qeveria tha që një sektori energjisë, çfarë gjendje ka qenë, ku jemi pak sot dhe ku na çon misioni i ri. Lejoni të përkujtoj qytetarët e Kosovës me shumë keqardhje ti kthej edhe njëherë në vitin 2007, në vitin 2006, si ka qenë gjendja të Qymyri, tu e dim se aty është landa e pare burimeve të energjisë. Veç t'ju përkujtoj që në atë kohë, me zi kemi prodhuar 6.5 milion tonë, dhe shpesh herë ka ardhit e ndalja e bloqeve, si pasoje mos fornizimit të mjaftushëm,
me qymyr. Sot, prodhojmë 8.2 milion ton qymyr në vit. Ne të përkujtoj tani për energjin. Në vitin 2006 kemi gjeneruar diku 4.3 terawatt orë energji elektrike, ndërsa sot, vitin 2003, citoj raportin e zyres regulatorit e energjis, faqe 45, që sot, vitin 2013, kemi 6.3 terawatt orë energji elektrike, që i bjet dikun për këto vitet të qeverisës, faqe 1 dhe 2, kemi një rritje mbi 47% të gjenerimit të energjis elektrike, me po ato kapacitet e gjeneruse që kemi pas dheri në vitin 2006. Lëre të theksoj edhe një fakt që në vitin 2013 ka ndodhë në sektorin energjis, një fakt jashtëzakonisht i mirë për gjithë punëtorët e sektorit energjis dhe qytetarët Republikës Kosovës. Tri bloqet A, A3, A4 dhe A5, kam pas gjithsej 6 ndërprerje tër vitin, ndërprerje të pa planifikuar rënjët sistemit. Unë nuk du mi këthy qytetarët e Kosovës vitin 2006, po besoj që gjithë ne mbaj mend që 6 ndërprerje të pa planifikuar kemi pas në njerë dhe në ditë. Tani flasim për 6 ndërprerje në vit. Dhe një besoj lajmi kryesor në sektorin energjisë, që për herë të parë, sektorin energjisë në Kosovë, termocentralit A dhe B, për herë të parë e qesin Kosovën në vitin 2013 si eksportuese të energjisë elektrike. Me po ato kapacitete, me po ata njerëz, që kishim në vitin 2006 dhe në vitin 2007. Humbjet, kemi një zvoglim të humbjeve këtu, nga 48% në 35%, edhe në sektorin e transmision, edhe në shpëndarje. Ajo që është shumë rëndësi, ku faktori i faturimit dhe inkasimit ka pësu një rritje nga 71 në 88, pra gati 90%, dhe gjithsesi kemi bërë shturjen dhe liberalizimin e tregut. Ne pra jemi të dëshmuar që dim e njohim sektorin energjisë, dim që është fuqia dhe që është energjia, me çka matët dhe si duhet veprojmë. Nga kretë fjalimet e folësve këto, që me shumë respekt, unë veç i shohë fjalit që ne tam i kemi pas të shkruara në strategjinë energjisë 2009-2018. Pa dyshim misionin e ri, termocentrali Kosova ri, do të ndërtohet 2 muaj pasi të ne të marim qeverin faqe 3. Prioritet tjetër më rëndësi, vazhdimi investimit në burimet ripërtritshme, shfrytëzimi i minjerës së linjitit si një nga resurset kryesore për gjenerimin të energjisë, ku planifikojmë të investojmë bi 100 milion euro. Pa dyshim tregu i përbashkët me Shqipërinë, është një projekt që kemi nënshkruar për herë të parë në atë kohë kur zoti Ismaili ka qenë drejtori i Kostit, pra qysh atëherë ne kemi vendosur bashkëpunimin, projektin e parë. Ato e kemi nënshkruar masi jam bë ministër. Jo, jo, ka nënshkruar. Shiqoni, nëse ju nënshkruani ka 2-3 herë, ndoshta më vjerova dhe mua më nënshkruan një herë. Besoj që për këtë rast të replikonin dhe ta përfundoi kohën zoti Reza. Zoti Ismaili me këtë çardhje po keni qenë ju si drejtori i Kostit me operatorin e Shqipërisë që keni vënë themelët për bashkëpunimin Kosovë-Shqipëri. Që kemi vendosë të melë është diçka tjetër. 20 sekunda dhe fundit, zoti Rezha, për juve. Prandaj, ne jemi të dëshmuar në sektor energjisë, misioni i ri, vazhdojnë investime në sektor energjisë, shturin e minjerave, adha to që tha zoti Dida, është pa dyshim pjesë e marë, fjali e marë nga strategia energjisë 2009-2018. Faleminderit shumë. Ishte pjesa e parë, përshoj që ka shumë replika, po do këthejme në pjesën e dytë me njerë pas spotëve publicitare. Mirëmëngjes të gjithë, ne jemi në pjesën e dytë të debatit këtu në magazinën zgjedhore Politika për Energjinë dhe Minierat. Po debatojmë sonte me 5 të ftuarit e mi në studio. Në pjesën e parë paraqitën pak a shumë në vijat trasha platformën, mbase më shumë do të detajizohemi në këtë pjesë të dytë. Në studio të magazinës zgjedhore kam 3 gentlemen, po besoj gjithë do pajtohen t'ja japim fjalën zonjave të parë. Në rastin e parë vazhduam, filluam në fakt me zonjën Saraqia, tashti do vazhdoj me zonjën Dobruna Kryeziu. E pashë që gëgja shumë shënime morët, e pashë edhe nga mimika që keni gëgja shumë replika, lutën fjalla për juve është, përsa i takon energjisë. Mu më habiti blirimi shumë, unë mendova që ka me thonë janë të dështuar, a e tha janë të dëshmuar. Dhe une nuk po kuptoj si mundi me thonë që jeni të dëshmuar nëse në po thunit që me qenë se kanë punu bloqet pak ma mirë, atyre keni pa nevojshme mi ndërtu kapacitetet të reja dhe i keni lonë. Pra verë, më vje keqë e këto... Që 7 vjetë i keni lonë pa ndërtu kapacitetet, se po punojnë mirë edhe i njët knaqëm. Unë e mendoj që është gabim shumë i madhë, se këto vonesa nuk mundën mu kompenzu, se tash jemi në vitin 2014,
Në vitin 2017 duhet më mbyll Kosova, duhet më rehabilitu Kosova B, e na nuk jemi kërka me kapacitet të reja. Si ju mundi me thonë që jeni dëshmu? Nuk po kuptoj. Pra vera, mundi e keqëm, keni keq kuptu, unë e bora një pas qyrë nga vitin 2007, ose me mirë ma thonë nga koha, kur ju keni udheq prodhusin matë matë energjisë elektrike, kur në atë ko partia që anë i prezentojnë ju ka qenë në majet pushtetit apo monopoliste e tregut energjisë, e sekret sektorit energjisë, dhe prodhimi është rritë, është rritë inkasimi, në fakt, ndërtimi kapacitetit të reja gjeneruse ka vetë një qëllim që të furnizoj qytetarin me energji elektrike. Dhe këtë rritje të furnizimit, ne kena mri këto vite, dhe tani, ndryshimi i politikave të tregut globale të tjerë, është projekti Kosova Re, i cili do të mbyllet 2 muaj pasit marim mandatin e tretë qeveria Thaçi 3. Dhe pa dyshim, tani, unë besoj, asë kjo nuk mund të amohani, rritjen, unë po citoj edhe njëherë, po citoj raportin e zyres regulatorit energjis, institucionit pavarur, sektorit energjis, i cili një progresin, një rritjen e kapacitetet, një rritjen e funizimit, një rritjen e funizimit që kemi bërë qytetarëve me energji elektrike, dhe këto s'mundin asë kjo, dhe asë kusht amohaj. Unë besoj, nëse qytetarë tanë, vetëm një moment e kujtojnë vitin 2007, kur ju keni qenë drejtoresh, unë besoj një rëshqethje në trup dhëtë në kalon. Shumisa për e tyre, unë ju thëmë që generator të kohës juaj kanë shikë moti. Jo, shumë mirë. 30 sekunda për juve, dukë parë se të kalim të gëzëtë bida. Në vitin 2009, kur ka qenë krizat globale, ju keni përsërit procesin. Në vend se me vazhdu me atë proces për mimbri ndërtimin e kapacitetet e treja, ju në 2009, gjatë krizave globale, ju keni përsërit procesin edhe keni dështu tash edhe njëherë. Që ka keni bërë? Se keni bërë pa nevojshëm ndërtimin e kapacitetet të reja. Shqyqane, ju keni dhe indemizimu... Se nevojitet një kohë për përmisim. Ti nuk mund është me 1 vjet, 2 vjet mi përmisu, mi rritin nga simin. Zotit Dida, fjala për juve, lutëm. Prap duhet me unisë për një thani shumë mesur. Në një thënë një monumentale ta kemi. Sepse kur njëherë më mashtonë dikush. Unë edhe ja fali. Muj edhe me ja falë njëherë, edhe nuk konstituarin njëzit që jamë rëpo. Po kur dyherë më mashtonë, për të njëtin se, që ka mdojë me projektin Kosova Cea, Kosova Ereja, cila, a do të ndërë një për stetën herë emrin tash. Ju. Kjo, ma nuk shkanë duhet. Ju thonive se vetëm emrin, ju thonive se vetëm emrin ka ndryshu. Me vazhdu, me bo këtë projekt, sepse ashtë ofendim, ofendim për neve të tjerë të cërë, jemi të i pritë si 7 vjetë nuk është ofendim me rritë kapacitetet e furnizimit për 47%. Po të e djetër është kjo, krej. Zotë Agron, me shumë respekt për ju, kujtone kohën kur keni qenë zamës minister dhe sa kemi pas ndërprerje dhe sa ka ndërprerje tani të nëtërme centralit Kosova. Unë e thash ma heret, po citoj edhe njët, 6 heret si pas raportit gjyri dhe guatotën e mirë. Zotë Ismaili Deshit, në këtë qështë. Edhe ne do të ndërtojmë të në centralin Kosova rrë i pranverë. Do të vini për në hapjen. Për irë të vërtetës, më duhet me intervenu, dhe me thonë. Të gjithë na jemi paka shumë. Për irë të debatit, naturisht. Të gjithë na, edhe debatit edhe të vërtetës. Gjithë na paka shumë kemi qenë në skenën energetike kosovare, të themi. Dikush ma gjatë, dikush ma shkurt. Dikush me ma pak energji, dikush me ma shumë energji. Dikush ma pak eksperiencë, dikush ma shumë eksperiencë. Por, e vërteta është që nga 2006-2007, pajtojnë plotësish se parashikimi ose planifikimi për ndërtimin e 2100 megawattve ka qenë gogja, mos them, utopik, tepër optimistik në ne, sepse Kosova para shpallës pavarësis asë që ka pas shansa me ndërtu asë 100 megawatt e lene ma 2100. Si mundesh me mendu që mundesh me ndërtu me 5 miliard investime në Kosovë, deri sa ti s'ke qenë as shteti pavarur, as antari i Bankës Botnore, as i IFC-s, as i IBRD-s, dhe me thënë, as një institucioni kredibil, financiar, i cili mundet me qëndru në bas një investori. Vjen periuda tjetër, gjithashtu në vjen keq, tani jemi në gare elektorale dhe nuk mundet një mi marë meritat e antarit koalicionit. Unë erdha në Ministri dhe gjeta projektin Kosova e Rejë në dështim. I kam dokumentet... Më opozitari a kërës Zëti Ismaili. Dokumentet... Në këto debatet faktën. Dokumentet dhe letrat e investitorve të cilët kishin dërgu se do të tërhiqen nga investimi. Dhe, në linë me ato që ka tha profesori më heret, na e ristrukturum komplet
paketën, e dini se aty nuk është Kosova bema, e qka është shumë më e rëndësishme, në paket nuk është mihja si përfaqësore, sepse është pika ku pajtohemi, pasurit e shtershme të këti vendi, qofshin ato të thëngjilit si pasuri energetike të quim, qofshin ato pasurit tjera nga trepqa dhe minjera tjera, mendoj se duhet të trajtohen ndryshë dhe me një kujdes tjetër. Nuk mundemi na t'ja japim, si që ka qene planifikume prej dy qeverive të kalume, edhe prej LDK, edhe prej AK, edhe prej PDK, ti ipe dikujt minjerat e thëngjilit, ta krijoj monopolin ai që ndërton elektronën dhe pastaj kush do të vi të ndërtoj më edhe kush mund të ndërtoj më. Jo, nuk e japim monopolin. Unë dikoj, do keni rastin më në shënime e lutem. Më në shënime, më në shënime, fjala për juve. Nuk e japim monopolin mbi pasuritë natyrore. Mund të ndërtojnë elektrona, mund të ndërtojnë fabrika, por jo t'ia japim pasuritë dikujt në shfrytëzim. Zonja Saçia. Aty pajtohem edhe mendoj që ka qenë vendimi mirë nxjerrja e termocentralit B jashtë Pakostende ruse edhe minierave. Na kemi kërku që ajo të bëhet me legjislacion dhe ajo ka qenë edhe reagimi ynë që çka do që të bëhet të ketë edhe mbështetjen. Në anën tjetër mbëni përshtypje për thotë do të ndërtojmë dy muaj masi ta merë tha që tre do të ndërtojë termocentrali. Me siguri jeni tu mendu për vitin 2022 se qashtu po i bjen ndërtimi i termocentralit edhe tha që në tre mundën i mas dy mandateve tona që i boj me i ndërtu, se dy muj, pas dy muj e na du të ndërtojmë për para, nuk du të apresim mas dy mandateve ju të gjeni hazër, sepse mendojmë që ajo është qështje të cilë ne du të akrym, për ndryshe ju keni pas mundësi prej vitit 2008, pavarësia ka qenë në 2008, prej 2008 së kërkush nuk i ka pengu, keni mujt në 2008 me janisë. Unë do të koncentruam në diçka tjetër. Nuk do të koncentruam në rritjen e efikasitetit dhe zvoglimin e humbjeve tjera. Unë do të koncentruam në kohën kur termocentrali A, tri bloqet e mbetura, do të ndalet në 2017, kur do të ja nisë renovimi, remonti i Kosovës B, nishit edhe dyshin. Duke pas parasysh sa konsumon energji Kosova sot, edhe sa do të rritë dheri atëherë, ne jo që kemi shpëtu prej terit që ju e pas keni gjetë, po ne do të himë në një terë mesjetar, ku pjesa te për e madhe energjis do duhet të blehet. Pra ndaj edhe nuk e di a vlen me u lavdu me ato që jënë zvoglu humbjet, por duhet të bisedohet si do të zgjidhët kjo qështje kur ndalet termocentrali A edhe kur këto dy pjesë e termocentralit B mund të ndërsa termocentralit C ende nuk do të ketë mundësi që të përfundon. Nuk kryet termocentrali për 2 muaj, as për 2 vjetë. Gjdo termocentral ka nevojë për shumë ma qëtër. Do të jetë qeverisje, pyetën e neve, na do të jetë qeverisje. Tash do të tregoj, tash do të tregoj. Vetëm do të tregoj që nuk ka kredibilitet. Mendoj që kjo nuk ka kredibilitet. Prandaj duhet me uzgjedh, LDK-ja sepse e ka zgjidhje. Saj përket fitimit të mandatit, po besoj me këta shokët e fort që i keni që jënë kundër pavarësisë Kosovës, nuk di që shkini me fitu mandatin. Me që kundër pavarësisë nuk ishin ardhë. Kishin ardhë me qenë kundër pavarësisme me kryeministrin tonë edhe me qeverin tonë. Me qeverin tonë ata janë treguar që do tjenë aty. Ata janë kundër startë matë më dajtë pavarësisë Kosovës dhe do një më distancu publikisht për tyre. E keni databazën e vjetrume edhe mirë që do tjenë i databazë e re. Nëse ju vjenë rëndin do njëherë. Me janë i beshë të pojë polemikë. Pa tjetër. Kapacitetin tem teknik që nuk thashe për 2 muaj ndërtojmë, sepse ka ko për të ndërtuar, po 2 muaj mas përmanë mandatit tret do të fillon ndërtimi i termocentralit Kosovë e Ri. Unë do të thejmë ato që tha... Ato mundeni... Lutëm, lutëm të apërfundaj. Me sigurit keni mendu ndryshëve, që shtu keni thonë. Mund tjetë. Sa i përket deklaratët që dha Zotë Ismaili që kur ka shku në ministri, ka gjithë projektin e dështumë, unë... Fadil, du të përkujtoj që ju keni qenë antari Komiteti Drejtus, si drejtar ekzekutivi Kostit, pëse keni lo një me dështuatë. Kam qenë veç vëzhgus, jo me të drejtuar. Lutëm. Këtës ma ka dhënë drejtën e votës. Nëse ju dhe zonja Saçia e kishit lezu me kujdes strategjinë e energjisë 2009-2018, unë e kom përpilu atë. Që keni qenë përpilus, kontribusë jashtë zakonisht i madhë i sajna,
sigur ta kishin lexuar me kujdes, e kishin pa që një prej opcioneve të ndërtimit të kapaciteteve të reja gjeneruese është ndarja e mijës, si korporate të re e mijës, dhe zvoglimi kapaciteteve gjeneruese, sepse kemi qenë rreth herë të vetëdijshëm, edhe sot që 2100 MW është i tetë dimensionuar për tregun e energjisë elektrike në Kosovë. Fania 2009-2018, kur e keni aprovu? Po vera që nuk e keni përcjell dokument publik dhe tani në fazën e aprovu. Në 2010. E po, për 2009-2018 keni aprovu 2010. Po procedura parlamentit të aprovuar dhe nuk shona po një ditë. Flasim pak për tarmën, është bërë shqiqimi dhe kaluarës, strategjia e re është avancimi i parlamentit tarmë. Që të gjithë mundi me me pyet çka kam me bosu unë kam me udhëheq. Kemi këtu tre ministra, unë kam qenë ministri arshëm. Mirë, pranoj si qytetare. Direkt pyetëm. Unë konsideroj që vendimi për qitjen e minierave jashtë pakus... Kjo duar trokiti ishte për ministre ju. Falim diri shumë. Unë konsideroj që është pak ngutshëm dhe kjo ka arë si rezultati të zgjatjes e procesit, sepse investitorët e kanë pa që të na në ndëgjojmë gjithë shka, edhe kanë pa që detyrimet ndaj ambientit për shka aspiratës tonë për Evropë, kanë me qënë shumë të vëdhaja dhe kanë thonë, pse mi marë nga minjere? Leju Kosovarve se kanë me pagu ma shumë sa ato pare që i marim prej të ndihemave. Kjo është si rezultat i dështimit, pra ndaj minjera ka dalë. Qëndrimi jonë është që minjera duhet me i me partneritet privatu publik. E ke huqë krejtë. Me privatu publik. Replik lutëm, lutëm. Ne konsideroj... Ne konsideroj... Po flasim për eficiencin e elektronave, jo eficiencin e mijes. Dhe Komisioni Evropian ka aprovu eficiencën e elektronës e cilat dërtetohet. Sa për hirë të vërtetës edhe të informimit juj me të regu qka do me tona jo. Kosova bëhe shpenzon 1.4 tona për megawatt, ndërsa Kosova e re do shpenzon 1.1 ton për megawatt. Kjo është ajo eficiencëa 37%. Na kemi mjaftë të njërë. Do shpenzohet ma pak të njërë. Po, zotë e didat ljudëm. Ljudëm. Koncepti ynë për këtë sektor, koncepti bazë, bazohet në një fjali që thotë do të kemi energji për zhvillim të qëndrueshëm, edhe zhvillim edhe i qëndrueshëm. Do të kemi për plotësimin e nevojave tona, edhe do të kemi edhe për zhvillim. Jo vetëm të sektorit energetik si sektorit energetik, po shoqëror. Qëka do më thanë kjo? Kjo do më thanë që mes sektorin, me zhvillim në sektorit energetik, do të zhvillohet edhe sektori i minierave. Korporata e lignitit vetëm pasqyron dëshirën tonë që ligniti, si pasunia maj madhe i Kosovës, të metet pronë e që këti vend, e që ti popri. Edhe nuk vjen konsiderim kur farë eksperti për transakcion, i jashtëm, i siri duhet me vendosë për këte. Për ndër kretë gabim ashtë kjo. Aktualisht, nuk është pronë ligniti i Kosovarve? Por nuk është që nëse një ekspert të transakcionit vjenë dhe mu më thotë më ngrej për hunde, jo shtine Kosovën B, jo nëzire Kosovën B, jo shtine lignitin, jo mëse shtine lignitin. Së kishë në aspodim që a me bom me lignitin tonë. Qyre, na jemi që është budal, infantil. Nuk e kemi kry këtë muhabet. Jo, jo, nuk e kemi kry. E kam kry. Na, kemi një njështë pejfili. E kam kry unë, po. Na, pejfili. E kemi që e kam kry. Dhe dhe kryohet kompania lignitit. Do të shifën një ju, kush ka me kryo ato? Unë, pa dyshim. Anë, do të shifën. Do të rezat. Sincerisht, unë pëndihem i privilegjum, kur shohë që ma citoni strategjin që kemi shkru dhe aprovu gjatë mandatit faqe një. Krejt të fjali që i thoni për lignitin, i gjeni në strategjin 2009-2018. Po, si kemi zbulu ju energetikë? Ja, ja, largasaj, se kemi zbulu na. Po, si kemi zbulu ju energetikë? Beshi kemi përmisu diso gabimet mdoja që i kemi gjitë, dhe kemi bërë pak ma dritë që se ka qenë. Ndryshimet kozmetike. Lutëm, lutëm, ta përfundoj, ta përfundoj fjalin. Lutëm. E ka zbulu energetikën për dhe kërë? Po, se, për qatë ka nevojë dhe vë Leoni vesh të ndaj mendimin tim dhe të partijës demokratike saj për këtë resurseve. Resurset natyrore nuk janë pronë e kësaj gjenerate që jemi sot, po mbi gjitha janë pronë e gjeneratave që do të vinë. Dhe ne do të i përdorim aty, ku me këto resurse do të mund të bëjmë zhvillimin që të kapërcejmë dhe të bëjmë ma konkurent në tregun global punës. Dhe këta e shohim për kryshtë të termocentrali Kosovë e Re, kemi hjekë korporatën e linjitit që do të jetë veçmas, Kosovën bë, ka hjekë mi ish ministri për besim Beçaj, para pa dirit nga kjo pako, dhe kjo pako është e përshtashme për investitorët
cilët e dojnë Kosovën, jo investitorët që votojnë kundër Kosovës. Një Gereza, cili ka qenë premtimi në prag të marjes mandatit dytë, ose atë që ju e quajtët? Padyshim është furnizimi. Furnizimi 24 orë me energji elektrike. Shqyqoni mungesa... Dhe a është përmbushur a i premtim? Sot energjia matët me shumë parametra, një nga parametrat kryesore... Me një matët, a ka ndërprerje, a si s'ka ndërprerje? A shumë rëndësi, a ka në sot gjatë ndërprerje, se mund tjetë një ndërprerje 2 muj. Dhe është një ndërprerje, matët me shumë parametra, ekuacionin e energjisë e përbëjnë shumë parametra. Një pej parametra vë është energjia e pa furnizuar. Dhe kjo energji tani është me vogla prej viteve që e lanë pas. Pytja është shumë konkrete. E keni mbajtur premtimin ose jo? Pa, dyshim që e kemi mbajtur. E keni mbajtur. Zënë Saqia? Sa i përket investitorve të cilët e njohen apo nuk e njohen Kosovën, ne dim që gjatë qeverisjes një edhe dytë thaqet, investitorët serios kanë ikë pi Kosovës, edhe ato jo vetëm në energji, po kanë ikë edhe në PTK, kanë ikë edhe në distribucion. Kanë ardhë, na sot jemi të mvarun vetëm prej Turqis, edhe kanë qenë edhe do vene edhe ma larga nëjna. Prandaj në qovë se flitni për ata që e dojnë Kosovën, ju keni qenë ata të cilët i keni përzonë investitorët që e kanë dashë Kosovën, i keni pru investitorët që janë krejt komplet ka lindja, e keni orientu jo vetëm energetikën, po edhe vendet tjera janë orientu ka lindja, në ndërko që vetëm mund të themi që Kosova është duke u trajtu si një vend i poshtruar, nuk e ka bo qeverisja LDK-së ato. Ju vetëm kujtoni fjalët e ministres së mbrojtjes së Gjermanis, unë besoj që ju e keni fjallën për RVN dhe e onën për energetik zonë e asaqia kytën, e konsideroni Gjermanin si vend mik. Pse kryeministri jytë kur asnija nuk po mundet me shku në Gjermani? Basi po indajke shtetet. Ka më si për replikë, nuk është temë Gjermani, është temë furnizimi energjisë në shtetit Kosovës. A folët për RVN dhe EON-in, për energetik, Gjermanis? Folëa për investitorët në Krejt Lamit, jo vetëm në të në të. Ata investitorin largu, masi ne kemi pas tendencë ta përmisojmë gabimin që u bo fillimisht që të jepët kejt bazeni qymyrit, të jepët kejt regu dhe të jepën 201 megawatt. Dhe ata i ka pregadit qeveria para faqit një, që ta të vinë dhe të bënë monopolist nga tregu i Balkanit. E për dy mandate ju sarit, për si pasoj e tregjeve globale dhe si pasoj e reorganizimit paketës të ndërruse, ata ju largu. Tani më kemi ofertuz dhe të interesuar për Kosovën e Re, dhe këta do të vinë, dhe unë shumë shpresoj që nuk kemi... Kushe nga ta ofertuz, zotir Regja? Nga vendet të ndryshme, nga Shqipëria, far qka për dune... Une besoj që nga Slovakia nuk janë, shumë besoj, po ata... Une besoj, une shpresoj që edhe do t'jen nga Slovakia, une shpresoj që do t'jen nga Slovakia si shteti cili ka me njohë Kosovën në qeverisjen e mbarë, në qeverisjen, e na ato mujmë i bo. Shqipëri, na duhet blidhëm, zonja Saqia, vesh që përkujtoj që... Vetëm edhe dhe ato mujmë i bo, mi këtë shtetet për me njohët Kosovën. Vesh për të tëmë. Zoti Dida ju respektuaj ma herët për fjallën. Për një gjatë që paharojmë, një qeveri e cila ka vepruar në këtë njërë, do më thamë, pe 2007, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, nuk ka bërë kur gjohë për centrarin, se tash punar shetë, neve, menë, do më thamë, nuk ka kredibilitet. Haro këtë temë, të kalim tema tjera, se ju nuk keni kredibilitet me folë për projektin as Kosova e Re, as Kosova e C. Asë kur për Kosovë, nuk keni kredibilitet, për arsyese, ju e keni totalisht gabim, ju prisni që dukush pejtë jashtë i ka marrë me në ndërtu në regullu dhenit. Asë pak nuk prisni ka dikush nga jashtë. Do investitorët jashtë, fiktive do me, po edhe tash folet ti. Në kemi qitë Kosovë në rinë tregë, në në prisë më për pusë të gagranë. Na me të ndërtojmë ato, na jemi garant, me pasurit tonë dhe me djersën tonë, për atë që ka do të ndërtojnë. Dalon koncepti jo, dalon koncepti misionit rinë nga koncepti ju. Qëfar do të ndërtoni? Unë nuk intervenojsh akur për që ti. Lutëm, para se të kalim të këzotis maj, qëfar do të ndërtoni ju? Na do të ndërtojnë. Kapacitete të energetike, të cilat janë të bazume në studime shkencore, jo në Kopalla. A janë të gatshme ato? Nuk janë ende. Nuk janë ende, sepse kjo qeveri nuk në kalan asë një program zhivillimor ekonomik, absolutisht, hiq kur gjo.
Domnule, nuk na kalon kur gjo si trashëgim. Na duhet bëjmë edhe programin e përgjithshëm zhvillimor ekonomik. Aty çojmë se kur. Kur? Zoti Ismaili, ta gjithë zoti Ismaili. Teatri mirë është me fillu me vitin 0 ku të filloni ju. Po 0 na keni dhënë juve, lutem. Na keni dhënë 0. Zoti Ismaili, na keni dhënë juve. Fjala për vërtetës ka një kohë që jemi pa me profesorin, është e vërtetë. Përndryshe i kemi diskutu temat bashkërisht. Edhe pa ardhë ministër ende, prej kostit, edhe pse ka qenë detyre qeverisë, nuk është bërë, por prej kostit e kemi bërë në rend të parë studimin e topologjisë rjetit me financim nga KfW-ja, që është hapi parë. Në rend të dytë, ekziston studimi që është më i miri deri tash i arritur për sigurinë e furnizimit me energji elektrike dhe nuk e ka bë studiusi atë. Unë me ekipin tim i kemi shkru termat e referencës, detyrat e projektit, që të mos trajtohet siguria furnizimit vetëm për Kosovë, por të merret modeli për një treg për bashkët Kosovë-Shqipëri. Dhe ky ka qenë. Mirë, zoti Ismaili, na mbetet borxh investitorët për t'i dëshmuar cilët janë potencial. Ky është studimi, studimi i tretë, më i rëndësishëm. Po sa ka marrë ministri, kam kërkuar nga Banka Botënore dhe i falenderoj këtu hapta që më kanë përkrah, është studimi mbi eficiencët e elektranave që të më dërtohen, për ndryshe investitorët nuk vinin pa e pas të kjartë se me çfarë niveli teknik duhet jetë elektrana. Gjo që ka ndodhë dhe ju them, po ju them sot, unë pres edhe nga shtëpia e ballë këto ditë, një aprovim, sepse nga Komisioni Evropiane kemi, dhe investitorët që jenë tri kompani, po, nga shtëpia e ballë, Departamenti për Energji. Do të dëgjoni shumë shpejt. Investitorët, Zëna Dobruna sepse po ju them sepse studimin e bëm e kemi dërguar edhe atje, domethënë, dhe është duke u trajtuar. Investitorët janë kompania Site Global, që është në grupacionin e Blackstone, gigant investorësh amerikan. Kompania amerikane. Blackstone e dini kush është sigurisht. Jo, nuk e di. Kompania Contour Global, gjithashtu kompania amerikane e dyta, e cila në 10 vjetët e fundit e ka 20 fishu kapacitetet gjeneruse që ka ndërtu. Gjithashtu kompania amerikane dhe kompania tretë është Park Holding, gjithashtu një kompani shumë serioze që vjen nga Turqia. Dhe këta tre tani garojnë për Kosovën e Re. Për hirë vërtetës prap, ndërtimi mund të filloj dikun tek në vitin, fundi vitit 2015, sepse fitusi do të shpalet, sigurisht mas 2-3 muajve, tani do të shpalet bi bazën e normës internet kthimit, pastaj bëhet kontraktimi i teknologjisë. Pse po e them këtë? Sepse ne kemi siguruar një formë të tillë të tenderimit, ku në kontraktimin e teknologjisë do të marr pjesë edhe qeveria e Kosovës, në mënyrë që të zgjidhet teknologjia eficiente dhe me çmimin më të ulët për konsumatorët. Mirë. Historia ka dëshmuar se projektet janë ndryshuar me ndryshimin e qeverisjes ose e partive që kanë qeverisur. Ka pas një studim dhe mundem me bëkë këtu. Në 2009-shit, procesi është porositur gjatë vitit të krizave globale. Dhe këta investitor janë rezultat i atën e krizave globale. Do më thonë nuk kanë këthuja ata investitor dhe mirë. Sa do që ti po pretendon që jenë të mirë. Dhe në atë kohë, shumica investitorve, në atë kohë kanë hezitu se nuk e kanë pas. Nuk e kuptoj ta. Lutem. Nuk e kanë pas komponentën e thëngjillit. Ha? Edhe shumica kanë pas komponente për prodhimin e energjisë dhe kanë hezituar me hinë në treg. E tani ju e keni hedhur komponentën e thëngjillit edhe vazhdoni me ata investitor. Kjo nuk është fair. Pse kjo nuk është fair? Pse fillimi është kur është nis procesi, është nis edhe për komponentën e thëngjillit. Me vendim parlamentit. Tani është hedhur komponenta e thëngjillit, ndoshta ka investitor më të mirë që duhen me investu me prodhimin e energjisë pa minira, nëse minira 2 milion pronë publike. Kush po thot që nuk ka më të mirë? Jo, s'po të kuptoj. Ky proces është nis ndryshe. Unë kur s'po të kuptoj, s'di çush ka më të kuptu publiku. Po për çata unë kam ju dhënë tash procesin. Do më thonë edhe një ju shpjegoj. Në vitin 2009 kur është përsëritur procesi, ka qenë edhe elektronat mund ndërtu, edhe minjera. Dhe investitorët kanë hezituar disa, me arë se nuk e kanë pas komponentën e minjerave, s'kanë pas eksperienca për minjera. Kanë ardhë që ata që i kanë pas një komponent jonë bo do konsorciume. Tash, kur është hek, minjera, ata njetit investitorion, po me sigurit i kanë bo, të ka matë mirë,
që kanë më armi ndërtu kapacitet e reja, duke qenë minjera pronë publike. Që kjo është mendimi im, dhe unë e mendoj që kjo është gabim. Në planin e akërës ndërtimi i termocentraleve pas Kosovës 3, që në bazë të studimit të sigurisë, deri në vitin 2030 në Kosovë, edhe për Shqipërinë duhet të ndërtohen 2500 megawatt kapacitete mbi bazën e lignitit, në të ardhmen, bas këti 600 megawattit, do të vazhdohet me investime nga kryesisht Shqipëria ose investitor. Barën do të merë Shqipëria dhe diskutimet i kemë fillu. Pse do të shtrohet pyetja? Arsyeja është, sepse tash nuk do të ketë nevojë njëherë për njëherë. Arsyeja është sepse Shqipëria do mundet ma lehtë nga ne me ndërtu elektrana mbi bazën e të ngjillit, se do t'i kushtoj ma lirë. Dhe kur t'i kushton ma lirë, fatura të konsumatorit do t'jetë ma lirë, profesori e përmendi ma heret taksën e karbonit ose certifikatat e gjelbërda. Shqipëria mundet përshkak se bazohet ma shumë se 97% në burime të ujit, me imbulu këto certifikatat gjelbërta, të cilat kushtojnë shumë të ardhme. Dhe kjo është mrekullia edhe programit tonë, kjo është mrekullia edhe e asaj në bitë cilin ne bazojmë zhvillimin ekonomik. Me sloganin siguria funizimit o siguri nacionale e duhet me pas një plan rezerv. Shka nëse pala shqiptare nuk ka me qenë qatë bashkëpunuse. Pala shqiptare... Ne duke pas gjithë të resurse natyrore, jemi botë varu nga importi. Pse? E shirë një shkapin do dhe Evropës kur përmbarët nga importi. Ne i kemi resurse tona, edhe i kemi lonë Turqi, nuk i kemi zhvillu, se gati s'po nga vynë, po thujnë që... I kemi përgjithu kapasitet, kemi funizimi atë mundër. Mos ashtu, neve importojnë vetëm 10% të energjisë. Zotitida, zotitida e ka kërkuar 6%. Zotitida, ja plutëm. Zotitida dhe kalujmë për... Zotitida e ka kërkuar fjallën, plutëm. Pa mi aftush më shumë. Duhet më bazu në shkencë, e cila duhet të ketë pronorin. Pronori i qasaj shkenci, si ka me u bo, është popli i qëti venit, Kosovës, ma parë. Po u bo që ashtu, kur farë investitor është huj nuk vinë konsiderim, dhe i sa vetë që këj parlament dhe që këj popull të vendosate. Kjo është qasaj, një, tjetër, Benjamin Franklin, një kryetari famshëm Amerikan, kryetari famshëm Amerikan, ka thanë se, industria nuk ka nevoj për shpresa. Kur farë shpresa? Na duhet mirë me mëndu shkajmi të bo. Edhe këte, qeverit e deri tashme, kanë vërtetu që s'kanë aftësi me bo. Ata s'mendojnë për. Ata mendojnë si dikush tjetër me orë me na i maru këto se. Po përsinë që vazhdimisht, të gjithë thojnë, duhet vinë këj investor, ta investor, ta investor. Ja. Na do të zhjedim kush, na do të zhjedim kush në maspori përnori. Maspori të adegjojnë përnori. E mandej, do të zhjedim na, me kon modeli i PDK-s nuk është që shtetit të investoj dhe të në generator të ri. Modeli PDK-s, modeli ekonomis, është që shtetit krijoj kushtet, krijoj infrastruktur, krijoj ambient për investime. Dhe këto kushtet janë analizu me studime shkencore, profesor. Jo me ta fërgjën përme. Nisoj si autostrada, ta va me bazë, shkencore. Ka dalë të ndiri, e tha dhe Fadili që e përqet, që e të përqet, ma është 2 muaj, po dratë të nështruat. Prapë njëzit shkojnë prizënë me rrugën tjetër, me rrugën e vjetër. Unë sot ka marrë me rrugën e vjetër. Shqiqani, ju kështu keni thonë edhe për autostradën, ju kështu keni thonë edhe për ngritin e rrugave, ju kështu thonë për këtë projekte që kemi bo. Këto dhe të bënë. Ju keni bo. Nuk është vetëm 300 plus 300. Sa po të filloj kjo? Kosova ka nevoj. Konsumi energjisë elektrike në Kosovë është në rritje e sipër. Na këto e dim. Me këto 300 do të mbëllohen nevojët afat mesme dhe afat shkurta. Kosova do të gjeneroj edhe do të investoj në kapasitet tjera, tarë me gjeneruse të bazuar në likë. Mirë, atë fokusohme pak të minjerat në të rrëmë. Falderit, profesor, falderit. Kjo është këtë negu. Problemi është të pronori, Ljoska. Që aty jo problemi? Kushtrim. Pronori është... Profesor, modelin e kemi në të një ideja. Na kemi një model tjetër. Profesor, flasim për dy modele këto. Këto sende bën për benefitin e vendit. Benefitin e qiti populli. Profesor, benefitin e politikanëve të rrëptuar. Kadar.
Ka do ta ndërtoni elektronën, profesor. Faleminderit. T'lutem, a ka mundësi? Profesor, kjo bëhet për me furnizuar qytetarin e Kosovës me energji elektrike. Ai qytetar ka me pagu energjinë. Ma ne ndërtoni Kosovën. Lutem ja shpjegon Albin Kurtit se buxheti i Kosovës mundet me durim. Jo, buxhet. Jo, jo. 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 Na dim qysh do të bëjmë atë. A tregonat? Ja, ja, profesor, lutem, a ka mundësi? Profesor, në pjesë dytë debati 20 sekonda për ju zoti Dida. Jo, më rrap duhet buxheti profesor. Ja, ja, buxheti. Po, se public debati. Ne jemi përgjigjen tuaj, jeni në debat. Ajo është tjetër mesazh. Kam respekt nuk mund. Profesor, edhe gjeneratorin që ndërton, nëse ju mendoni gjeneron ndërton shteti, edhe gjeneratorin që ndërton investori privat, qytetari i Kosovës ka me pagu faturën e energjisë elektrike. Dhe ky, falë, me çfarë parë do rivi hap minierën e Sibovcit? Miniera e Sibovcit është e hapur. Jo. Edhe e dim shumë mirë se pse ke këtë kredit. Prandaj ajo që ke këtë kredit. Prandaj atë nuk e ka dhënë. Fal, da përfundoj prandaj atë. Miniera e Sibovcit nuk është e hapur. Është Sibovci ju për ndihmë. Me çfarë parë do nemi hap minierën e Sibovcit? Zgjerimi edhe aty në vjetë. Me parë publike. E fokusojmë këtë pjesë debatit sepse do ndalemi më shumë këtu. Fjala për ju, cili është plani i ndërtimit publik, për ndërtimin publik, po jo zoti Reza, modeli ka dalë. Zona Dobruna, sepse energjia elektrike, energjinë ka kom nevojë me sharu. Energjinë elektrike, ju keni nevojë të sharoni me siguri edhe shumë gjëra të tjera, do të kalojmë, do ta paguaj. Ta respektojmë kohën e fundit. Dhe energjia nuk do të jetë, nuk do të jetë falas. Me tarif, po. Lutem, kalojmë flasim për minierat. Jo, s'po flasim për miniera. Jo, s'po flasim për miniera se kanë met, kanë met edhe dosave, se për minierat folën tjerë. Kanë met shumë sele të tjera. Në fillim të fola për miniera. Mu boni përshtypje më pari që kjo rritja e rrogave. Na jemi për rritje të rrogave dhe na do të rrisim rrogat tu mos i hek pensionet invalidëve. Tu mos i hek fëmijëve me sindromin Down për me i plotësu rrogat. Tu mos i hek 15% e komunave për me i plotësu rrogat. Qeveria juaj në shkuarje, në e kalume, qëtash, i ka rrit rrogat tu ju marë shtresave më të varfra e tu ju dhonë arsimtarve. Qeveria e LDK-s mundet. Na jemi ata që do të mundemi ta rrisim buxhetin, edhe të rrisim rrogat. Nuk do të devijojmë debatin, do të nuk e dini që ishte përmendur rrogat. Mos e lexoni më sa të mos jeni të zgjuar për folur për rrogat, me siguri as nga partia. Nuk kemi për rrogat, as për rrogat. Edhe politikë jashtë me folë edhe për rrogat po. Cili është plani për Trepçën? Në anën veç edhe pak. Prit pak. Do të fillon termocentrali, se termocentrali Kosova e Re në 2015 do të fillon. Sa vite nevojitën për me ndërtu një termocentral? Nevojitën 4 vite. 6 vite në Gjermani bohën, të na pëzojmë që jemi si Gjermani 6 vite. 6 vite në qofë se nuk është e hapur mihja, nërsa ne kemi fillu edhe ashtu eksploatu prej asaj mihje. Në e dini shumë që i kamin, edhe 3 vite mundet më ndërtu elektrana për ndryshe. Për 3 vite, Gjerman për 6 vjetë për ndërtojmë, na e ndërtojmë për 3 vjetë, super, shumë jo me klasë. Barë qëfar kapaciteti, ata 4.000 megawatt kanë ndërtu. Shumë jo me klasë, në qëfë se Gjerman, na mundet. Në kemë dhe qëshit. Dhe nga qashit, a ka përcim flutë. Atere, na të shkojnë timsojmë Gjerman, super, mundemi kështu know-how, mi u që Gjerman me ndërtu për 3 vjetë. Super, në Kostolac për ndërtohet Kostolaci 3 me 300 megawatt. Edhe për mduke që ata ma tepër po e shohin që Kosova ka me qenë atë terin mesjetar cilën e kanë prukta me atë qeverisjen e vetë për sistemin energetik edhe po pregaditet për me nashit neve energjin elektrike. Edhe qëtash nuk po që ditna që në marveshjen për energji ka qenë pjesa e ndërtimit të një distribucioni për pjesën veriore me 4 komuna, distribucioni cili u thuke që është për fundi distribucioni tonë, për në tjetër ka kapacitet me ble edhe me shqit energji. Edhe që kjo mu nuk po më pëlqen as pak, sepse me gjitha parametrat për shqit që Kosova ka me hintar e atire në kemi me marë prej Serbis tu e pagu me pare të thata. Zonja Teuta për të ta konfjaru në komision parlamentarë. Edhe të konfonë, edhe të konfonë, zonja, të konfonë. Më bënd lutëm edhe dy hinte. Pse duhet Kosova, pse duhet distribucioni veçan për 4 komunat. Kalim të krepsa, lutëm. Vesh një fjalli. Pse 4 komunat sërbe duhet me pas distribucion që blenë energji. Pse, për me ble prej Kostolacit, kur ndërtohet pikrisht të në kohën, kur ne kemë me pas munges të energjis? Elektronët nuk kanë gjyrë. Po e shosë të ndita dhe fokusuar, nuk kanë gjyrë. Zonja Teuta,
Për çfarë do elektroni që vjen Kosovë, qytetari Kosovë, Zoti Rexha, Zoti Rexha pak nga do që vjen. Për çfarë? Ti lësh plani vetvendosjes për Trepçë, lutem Zoti Dida. Trepça, spori, prap këta duhet me haru, krejt si do t'ja shesim dikujt, do t'ja apim dikujt me. Ni, kjo është fundamental. Kush janë këta? Kush po do qiro t'ja shesim? Bashkë se duhet të gjithë. Jo, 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 të gjithë, jo, jo, jo. Kuj në po ja falni ju? Kush po ja falni? Jo, po, krejt po ja falni, dove, ale këtej. Ju lutem, po na po lezën media. Shumë respekt, profesor, po ju me me s'ma lezën. Prap, ju shka qim. Asi e, asi e, mos po një, nuk keni zavan si LDK-s, profesor. Shumë respekt për ju, zavan si LDK-s nuk keni. Na, po ja krejm qytetari, dhe ajo është në rrugë të mbarë. Madha, unë për jam një detalj. Për shembull, minjera e Artanës. Në minjera e Artanës duhen mu investu 1.1 milion euro për investime në minjerë e 8 milion euro për ambient. Shiqoni, sa ma shumë që zgjatet eksploatimet, sa ma shumë që zgjatet hapja minjerave, ndërtimi kapaciteteve, as ma shumë kam në nga kushtu. Sepse komponenta ambient... Ka e po përgjigju, përgjigju zotit Dida, zonja Dobruna, ka keni marë përgjigje, tregoni profesorit që këto... Pre regulatorit minjerave. Tregoni profesorit që këto studime ju në boqë mëti, edhe ju në bazume në shkinë, në fakte, pra në profesor ka pas studime, edhe mbi këto studime bërë. Ja, këtu, duhet që kaq edhe mu investu, edhe kaq janë përfitimet për komunitetin janë 17.5 milion. Strategia minerare Kosovës. Zoti Dida, bërë kush i ka bërë kalkulimet? Kjo shkenë, na kemi ishtë kalkulimet tona, të cilat bazohen në zhvillimin e zetaris dhe sidomos asaj me ngjyra, që është Trepça praktikisht me këtë konglomeratin e vetë, metalurgjia dhe prodhimi i produkteve finale të tyre, dhe më thonë, aty kur na kemi përvoj, edhe në të kaluarën, edhe kemi tregu rezultate, ju e dini që ka qenë Trepça, këtë e dini që ka qenë Trepça për para. Mirë po, gjithashtu, do të jetë edhe gritja kapaciteteve për cilësi industriale. Do më thë, na duhet të abim gadal-gadal, industrinë në vend vetë, edhe prodhimin. Esensa... Qfar statusi duhet të ketë, Trepça? Trepça duhet të jetë kompani e këti shteti. Duhet të jetë e qëti publike. Edhe këta e këni publike, normal. Edhe këta e këmë kryu. Ja, ja. Ka vëtu zonja të utan parlamentet. Na kemi të drejtë me thonë, qështë do tjetë, apo? Sepse, ashtë pasunie, jashtë zakonshme se në e parë që do të bëjmë na, do të ndryshojmë disa ligjet të cilat regulojnë këtë lami. Vetë vendosja do të ndryshojnë ligjet. Ligjet me cilat ti sot me dashtë, si mas ligjit më nëshme marë Trepçën, veç apo tonë me investu, më nëshme marë Trepçën edhe me eksploatu. E që bon një plan. Shko kësire ti regulojnë, ligjit të shërë. Ligjit është, ja, pe, ka shumë veç. Ndoj që kemi qka me spjegu për Trepçën, AKO-ja ka insistuar gjatë gjithë kohës në Trepçë. Ka qenë një kërkes e Kuvendit të Republikës e Kosovës, për hirtë vërtetës duhet të them prej grupit parlamentar të LDK-s, që qeveria të merret me draftimin e ligjit për Trepçën. Dhe... Alemderit. Dhe... Po sa erdhe atje para 11 muaj, unë mora me këtë qashtje. Dhe gjeta me ekspertët dhe me grupin e ekspertët me cilë punum, se do tjetë shumë ma mirë të amandamentohet ligji mbi ndërmarrjet publike, sepse me një potez, neve po shpëtojmë edhe prona tjera përveç Trepçës nga laku që i ka vu AKP-ja të gjitha pronave shoqërore në Kosovë. Dhe dëgjimi parë ka kalu, kështu që Trepça shëndrohet në ndërmarrje publike, në pronësi të qytetarëve të Kosovës dhe si e tilë do të funksionoj. Ta jep të kjerimin me njerë. Trepça, në momentin kur reaktivizohet, ajo do t'i bëj në rend të par rilicensimin e licencave të dzeheve të cilat i posedon mbi bazat e hullumtimit. Këto licenca rivalorizohen në burzat e metaleve qoftë në Berlin, qoftë në Londër apo diku tjetër. Dhe në momentin kur ato rivalorizohet, ajo licencë është garancë për me ju qasë institucioneve financiare ndërkombëtare për me marë kredi për rivitalizim. Nuk ka edhe atë të gjitha kredi të buta.
Matutje, unë ju garantoj. Zotin Zmaj, atë flasim me një gjumë më populore, të lutëm, me një gjumë më populore. Siri funksionalizot, sa njerëz mund të punojnë në trepsh, si mund të funksionojnë, të lutëm më shkurtimisht për arsye të japim vjeçarin e arshëm. Neve kemi modelin e sakt që trepsha në 4 vjet do të punsoj prej 20 deri në 25.000 njerëz. Jo trepsha. Jo trepsha si xherore edhe metalurgji, por me veprimtarit, për rreth që do të zhvillohen mbi bazën e përpunimit dhe finalizimit të produkteve këtu që edhe kanë ekzistuar një pjesë. Do të bëna thotë edhe strategji. Lutem, vetëm të vazhdoj edhe këtë. 13 minjera do të kalojnë për të njëjtin proces, jo vetëm trepsha. Tani, nuk po kuptoj. Ne jemi marrë me 13 minjera, që të 13 minjerat do të jenë pjesë e kompleksit trepsha, do me thonë, që të 13-as, dhe ato egzistojnë, sepse ndahen asete qënësore për jo qënësore. Minjerat, flotacioni, metalurgia, janë asete qënësore, dhe si të tila do t'jenë në kompleksin trepsha me gjitha minjerat. Zoti Reza, le të përfshihet në këtë, për minjerat dhe për trepshën, zoti Dida është në radhë. Patyshim kjo është vazhdimësi e strategjisë minerare, që trepsha me gjitha resurset e saja, ndahet në këto dy grupe, core assets dhe non-core. Strategjisë kujt? Minerare, të sektorit minerar që kemi bërë qysh në qeverin tha që një. Ndahet në core assets dhe non-core assets që tha... Qfarë e në ato se kuptoj unë atë? Ndjerja... Bo, janë asetet thelpsore dhe më tonë mere për ajo dzekja edhe përpunimi i parë. Ndjerja e metaleve, bazë, përpunimi i tyre dhe pastaj finalizimi i tyre në dherin e produktin final. Dhe asetet tjera, sot që kemi problemet ambientale, këto të regulohen, pastrohet dhe ambientit bëhet e shfrytëzueshëm. Këto i kemi në misionin tonë 3 dhe këto dhe të bëhen gjatë mandatit tonë të tretë. Gjatë mandatit të tretë? Po. Përmendi shifra konkrete para se të kalim të këzotit Didat, lutëm shifra konkrete? Unë veç do qëtoj që përveç këtyne shifrave që përmendi Zotë Ismail, ne kemi para pa bursa dhe investime sepse për të ndërtuar këto, nevojitë në inxinjer 3, inxinjer të ambjetit, inxinjer zetaris dhe kemi para pa bursa që të nëzisim këta sektor që pëmungojnë tani në sektorin minerar. E di minatorët janë në një gjatësi, moshe aty në e shtyar, tani do të kemi munges të kapaciteteve njërzore. Zoti Dida s'po ka durim duke të s'po ju beson në këta. Me të ku që e kam shënu. Me të ku që e kam shënu, diska si plëtsun këti marrë edhe mbi trepsin, edhe në prinsip për sektorin minerar të Kosovës. Feronikli. Feronikli është një gigant. Në kohën kërë një ishit qeveri. Ka dalë. Në regull është. Në regull është. Unë jam tash... Edhe kemi qenë kundër bashkë. Në vetë vendosje. Në regull. Fadil, unë nuk ndërgjysha kërëshme. Me të ku që e kam shenu, që kjo gjigant, kërë maru, ka kushtu dikun 500 milion dolar. Kërë logaritet inflacioni dolarit për 20 vjetë, sa ka punu Feronikli prafësisht, me ndërpremje me sene, delë që ka kushtu dikun 1 miljard. Qëse është jetra teknikë jeti i 40 vjetë. Do më dhe ajo ka arzit, ju ka arzit dikun gjysa e vjetës, pra, Feronikli, në momentin që e ka shqit, që kjo është, kështë e ka shqit? O shqit për 39 milion, a ka kushtu, ka qenë vlera reale, ka qenë gjys miliardi. Dolar, nëse, jo euro. Në qënë se me qëtë princip, vazhdojmë na me i funksionalizu këto aset e trepsis, atere e lutëm. Po si po e ka asë një profesor? Jo, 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 këta, fiqusit në të vlerësoj. Trepsha dhe Feronikli. A mundër, që ta njërë, si kanë bërë qëtë, mos flasim për energjinë elektrike, si deri sot, halo, ja jepni me privilegje, do përdojnë me qmim kiamet të ujtë, se e 40% të qmimit të niklit, që shesin atë, që prodhojnë, është energji elektrike. Jepni bandjava atë, edhe natyrysh, patë mirësisht, profesor, patë mirësisht, që ne si akërë e bom atë, mos të ndodhë si me Feronikli. Investimet që duhet të bëhë në përminjera, në raport me përfitimet, investimet jo shumë vogla. Pra ndë është plani. Në nuk e avë në kuj. Edhe dim sa duhet me investu për me përfitu shumë. Sa duhet investu? Kjo është qëllimi. Që për shemë, po ju thonë për minjerën, këtë që e përmenda të artonën, me zonën do bruna dhe e përmbyllim radhën e fundit, do të do e kemi rastin gjithë gjatë për ju dhe 9 vjeqare të prodhimit, do të generohen 231 milion euro. 17.5 milion euro kanë me shku për komunitetit. Kretë jo në detalizune. Me qash pak investime, investime duhet me qenë 8 milion vetëm duhet me imi. Ku përdojnë ma detalizune
projektin se si duhet me u aktivizua ato minjera, unë s'po të kuptoj. Lutem zonja Saçia, ta shpjegoj edhe mirë çu është aktivizoni. Lutem zonja Saçia është për radhën e fundit, përsa i takon minjerave dhe e përmbyllim këtë. Po, e përmendi zoti Fadil Ismaili që LDK-ja ka iniciu debatin për Trepçën, edhe prej atij debatit ka dalë kërkesa që pas 3 muajsh të fillohet me ligjin e ri për Trepçën. Ne kemi votu ligjin për, apo plotësim ndryshimin e ligjit për dërmarje publike, ku në fakt krejt komplet ligji ka qenë një nen. Nen i cili... Tri. Nen i parë dhe i fundit nuk i cili kozën, nuk janë. Nuk kemi kozën e zaqia, cili është plani si rifunksionalizohet, ne, u përmendën shifra konkrete sa njerëz do të punonin atje. Ne mendojmë që me këtë ligjin për plotësim ndryshimin nuk ka qenë e mjaftueshme, dhe përsëri qëndrojmë në ato që Trepça si një aset i veçantë do duhej të trajtohej me ligj e jo që përmes një ligji me katër nene të futen bashkë me të gjitha ndërmarrjet tjera të cilat dëshirojmë të nxjerrim prej AKP-s. Ne gjithsesi dëshirojmë të nxjerrim prej AKP-s, për çfarë edhe kemi votu, po për Trepçën mendoj që duhet një ligj e veçantë me të cilën do trajtohet. Faleminderit shumë zotë Rexhe. Ne do të vazhdojmë investimet në Trepçë. Trepça do të bëhet në dy nivele, ato tham asete thelpsore dhe jo thelpsore. Do të vazhdojmë të investojmë në rini, në ambient dhe ne jemi dëshmuar që do tani kemi edhe Trepça tani më është një ndërmarrje qëndrueshme ekonomikisht. Kemi marrë nga 2007 nga ndërmarrje me borxhe dhe shumë subvencione dhe do të vazhdojmë investimet në këtë sektor. Zoti Ismaili. Tani sa më shkurt. Po vjen keq sepse kemi diskutuar me zonin të Utakte. Propozimi ynë i cili edhe ka kalu dëgjimin e parë, e ka kalu edhe dëgjimin e dytë në komision, por jo në parlament, është më i qelluari dhe ai definitivisht Trepçën e kthen të qytetartë, Trepçën e kthen në pronësi të kuvendit Kosovës dhe e menaxhohet nga qeveria e Kosovës. Lutem, vetëm te. E dyta, Trepça nuk ka nevojë për ligj posaçëm, sepse atëherë ishte dashur me bë ligj posaçëm për lignitin, ligj posaçëm për zinkun, ligj posaçëm për kromin, e kështu me radhë. Domethënë, aty është e rregulluar. Trepça është komplet diçka tjetër, edhe secili pajtohet që e ka rancinë e veçantë. Një aset i rancishëm i Republikës Kosovës, të cilin na do ta aktivizojmë dhe ta shndrojmë në akcelerator zhvillimit ekonomik të Kosovës. Dhe na dim të bëjmë atë dhe kemi tregu dhe... Faleminderit shumë zonja Dobruna, fjala për juve. Me zotin Dita do e mbyllim. Bëj gati një thënje tjetër. Lutem, lutem. Unë me dhanuna nuk kom thënje këtu. Jo, e kisha për zotin Dita, po. Po janë studime edhe me të cilat na do t'i bëjmë procesimin e metaleve, se të gjitha studimet kanë treguar që ka potencial në Kosovë, me ato do të hapen edhe vendet e punës, edhe për hapjen aty në vendeve të punës e procesim nevojitet energji më shumë dhe mendoj që këto planet për 300 plus 300 nuk kanë më qenë të mjaftueshme. Faleminderit shumë zonja Dobruna, zotit Dita. E përmbyllim me juve. Uku, qafën e vetë run vet. Kjo është koncepti vetë vendosjes. Na jemi ujqë që rujmë qafën tonë. Faleminderit shumë, faleminderit gjithë panelistët që ishin sonë të studio, faleminderit edhe publikut, faleminderit dhe juve që na ndoqët të takohemi nesër për një temë tjetër. Mirëmbeqim.